Një prej konvikteve të vajzave në qytet studenti ju përfshin nga flakët mes natën e së mërkurës. Vatra zjarrit ishte në dhomën e katit të tre, ndërsa një student u lëndua teksa po e mundohej të dilte nga godina. Policia thosë se u dhoma që u përfshin nga flakët ishte e pabanueshme, por burimet e sigurta bëjnë me dije se aty qëndrojnë student edhe pse nuk janë ndodhur aty në momentin që ka rënë zjarri. Sipas përfaqësuesit të studenteve Aurel Kujtimi, godina në fjalë nuk ka kushtet e duhura elektrike dhe hidrosanitare, duke rrezikuar edhe jetën e studenteve. Ta sipas atyre thonë që mund të ketë harruar diçka ndezur, por unë mendoj që mund të jetë mbi ngarkesa nga linjat elektrike që nuk kanë bërë asnjë riparim, asnjë lloj rikonstruksioni dhe kjo shkakton këto lloj probleme. Pas çuarjes së flakët punëtorë të qytet studentit kanë filluar lyrjen e dhomave dhe korridoreve në ambientet që ishte përfshirë nga flakët. Ndërkohë që policia prej mbrëmjes së dieshme ka filluar me ekspertizën, e cila ende nuk ka arritur në përfundime për shkakun e zjarrit.